edhe dëshirën tuaj për t'ju uruar me gjithë zemër. Në emër të gjithëve ju, në ky xhak i familjes ti politike, kryetarit ton Patostano. Që ta rifitoj lirinë fizike dhe shpirtërore dhe dalë me shëndet, me humor dhe me jetë gjatë edhe nga burgu i terapisë intensive. Si shdoli 26 vjetë më parë nga burgu politik, ku e futi e gërësia e pandëshkuar kriminale, e njërit prej pengmarsve më të paskrupullt të drejtësisë në historinë shtetit shqiptar. Bëjeni pra punën tuaj me ndëshmëri, me profesionalizëm, me përkushtim. Mos ja bëni me hile shtetit, mos ja bëni me hile njerëzve, mos kini frikë nga gabimet e bëra duke punuar drejt dhe pasër, as nga vendimet e marra me drejtësi dhe me pasërti për të mirën e vendit, për të mirën e komunitetit. Mos bëni faje nga ato me cilat merë drejtësia, edhe sikur të jeni të bindur se asnjëherë nuk do merren vesh. Mos binin kurthin e pasurimit me djersën e tjerëve. Është haram. Dhe pasarësit nuk e kanë borç që t'i shohin haramit sherrin. Mos i haroni dhe amanetet të parve, kujtohuni për fjalët e gjysheve, për porosit e prindërve ku i dëgjonim nga halli, dhe jeni komplet në rregull me spakun, me gjykatën speciale, me drejtësinë dhe me të gjitha tërlivërlit me cilat jo ju të gjithë fatmirësisht, po disa për ju shërganisin kokën e tjerëve.